Gjarvi se Teuta Blero së bashku me vajzën e tyre Taren, do të thonë drejt Parisit, nuk Lapa e përmend as edhe një njeri. Gazeta, emisione, portale, revista e gjithandej. Mirë po privesi zakonisht një hap para të gjithve, do ju sjell momentin kur ata u nisën drejt Disneylandit në qytetin e Parisit. Mirë po shtrohet pyetja. A do të flej Blero me ish bashkëshorten e tij në një dhomë, në krevetat të ndonjë, apo qysh do t'ja bojnë, e kuptojnë bashkë nga materiali, apo nga pëndekja që u bë atyre nga gazetari im Florian Halili. Muaj i mars shënoi një vetore në ndarjes së Bleros me Teutan. Pas shumë polemikave, edhe sot e kësaj dite nuk dihen shkaqet e sakta të përfundimit të marrëdhënies së tyre. Por, data 25 prill i gjeti sërish të bashkuar për një arsye. Disneyland po i priste Bleron dhe Teutan për të festuar bashkë ditëlindjen e vajzës së tyre Tarës. Fluturimi drejt Parisit ishte në orën 14:30, por paraprakisht po bënin check-in-in, për të vazhduar në kafenën e aeroportit të Prishtinës. Po shkoni? Francë. Në Paris, në Disney. Që Tara të kalëzën dhe shumë? Tara, hajde këtu, hajde, unë pak me full me kamerën. Hej, hej, hej. Hai, hai, hai! Hai, hai, hai! Tara, tara, tara! Se jemi në debat! Tara, sot jemi mikrofonit ti? Oj, Tara! Ashtë të djeta? Sot jetë keni menajt? Ljota, ashtë? E, sa këtë klas? 4, faktikisht, po, 4:30, që është të bjerë. Okej, a për mjë pëjtë në cilin hotelin e vendosën, detaje tjera, jo. Dhoma jonë. Dy dhoma jonë, ma se veç për të në detaje, hotelin zisës për mojnë menas të vetë emri. Magic ke diçka? Me Magic diçka, po, Magic diçka. Mrena në Disney është. Mrena në Disney. Po, më në i dyne mrena në Disney, Magike, dhe një natë në Paris. Okej. Jo, tri natë, faktikisht në Disney edhe një natë në Paris, në qytetë. Edhe kthehemi. Apo shkoni edhe me qef, apo shkoni veç prej arsyes Tarës? Jo, ne përshkemi shumë qef, për shkak se që 5 vjet e kemi paramenu këtë trip, Tara është shumë e lumtur, unë jam shumë e lumtur që kjo është shumë e lumtur, edhe o ka realizohet i qef edhe një ëndër shumë e madhe, edhe sajna, apo edhe jona. Kur s'ka qef me shku në Disney? Fluksi u tharve, fansa që po kërkonin fotografi, e edhe kamera jonë si duke të gjitha këto Blero në vun pak ca në siklet. E për disa minuta doli ashtë marë pak ajar. Mas diku është në gati të uthu me ish bashkëshortën, edhe qika, po bohen ma shumë se një vjetë. Që shku bërë muni qika? Shumë mirë, po ne për diri sa Tara është e lumë të rrënë, jemi lumë të rrështë, se kom problem vjetë, edhe normalisht këtë këpë ndodhë punë e Tarës, edhe vënë menaj që po, shpresoj që na mundëm e jep një farëshambull të tjertë që fëmija është numër një, në rëndë parë. Okej, emocionet tua që shënë? Njënë mirë shumë, përzime pak po, mirë. Sa me nënë që kam e ndiku një jetën tonë e që kjo të temë? Po, shpresoj që i kam i metë ndikujtim shumë i bukë për Tarës edhe qaqë. Kur gjoma shumë? Absolutisht. Pushimet e këndshme, të pakëtën Tara të shioj ditëlindjen. Urime.